Përfundimi rikonstruksionit të bazës më të madhe detare në Shqipëri, asaj të Pashalimanit, është përcjell sot nëpërmjet një ceremonie përurimi. Presidenti Mejdani, komandanti i forcave detare turke Lajme Erdil dhe ministri i Mbrojtjes Ismail Lleshi kanë parë sot punimet e përfunduara të financuara nga qeveria turke. Baza e Pashalimanit është shkatruar plotësisht gjatë ngjarjeve të 97-s, me këtë ndërhyrje është sjellë në gjendje aktive. Është plotësuar pjesa e parë ajo e montimit për të vazhduar më tej me skelën dhe sistemin e lëndës djegëse që të realizohet brenda 2 vjetësh. Uzina e Pashalimanit dhe komandanti i forcave detare turke po modernizohet me makineritë dhe pajisje teknike që kërkon koha, me qëllim që të mos i shërbejë vetëm industrisë dhe forcave detarisë së Shqipërisë, por dhe anijeve të NATO-s në standardet e kërkuara. Ndërsa presidenti Mejdani të shkatërosh është e lehtë, presidenti Mejdani, por për të ndërtuar duhet mjaft kohë dhe punë. Ai falenderoi palën turke për investimin dhe rikonstruksionin e bërë, duke shpresuar dhe për realizimin e fazës së dytë. Po sot është përruar dhe Akademia e Detarisë në Vlorë, edhe kjo është shkatruar gjatë razirave të 97-s. Jam i sigurt u shpreh komandanti turk se forcat që do të diplomohen nga Akademia e Detarisë së Shqipërisë, e cila ka filluar arsimimin sipas sistemit 4 vjeçar dhe standardeve të NATO-s, do të ngrenë forcat e detarisë në nivel shumë të lartë. Në përfundim janë mbjell disa pemë që do të fiksojnë në historinë e shkollës, domethënien e kësaj dite.